Pryma në fundit e dha në pragun e shtëpisë së tij, ende pa zbathur të dyja këpucët. 73 vjeçari nga Rahoveci, Mustaf Cena, ndroi jetë pas ditën e 26 gushtit, kur u kthye nga spitali i Gjakovës. E për vdekjen e tij, e bija e të ndjerit fajson stafin mjekësor në këtë spital e atë të qendrës së mjekësisë familjare në Rahovec. E gjithë ngjarja nisi në një mëngjes fund gushti, kur plogështia me të cilën 73 vjeçari e qeli ditën pas torturës dhe endjes shtatorshe në spitale rezultoi fatale për të. Sipas vajzës së tij Adelinës, e cila ato ditë gjendej në Kosovë për pushime, mëngjesin i ati do ta zbarte me disa probleme të vogla me frymëmarrjen, probleme për të cilat ata u drejtuan në qendrën e kujdesit mjekësor familjar në Rahovec. Kemi fol normal, dikur më tha që nuk pëndjehe mirë, edhe i thash çka ke, tha jam shumë i plëkshët kështu. E thash ok, thash për shkojmë atë të doktorit ta bëjmë një kontrol. Rrugës dhe me thonë edhe tu i po gati, kom vrej që a i ka insuficiencë respiratorë, apo të them ndryshe vështesi në frymarrje, për me kuptu edhe tjetë. Ka pas dhimbje në gjaks në nënë djathët, ka pas plushti, lodhje, edhe ndryshimi në gjyres dhe me thonë ka ndryshu në gjyra totalisht. Edhe sa më nëzikë dhe me thonë ka hecë, me thonë prej shpiz dhe në kerë. Se gjendja shëndetësore e Mustaf Cenës ishte stabile deri në ditën kritike, si pas familjarve e vërteton kjo fotografi, për të cilën Mustafa do t'a luste nipin e ti që t'a shkrepte, si kur po e parandjente në fakt kjo edhe do të ishte fotoja e fundit e 73 vjeçarit. Dy dit pas kësaj, a i vdiq. Problemet me frymëmarrjen filluan dhe a i nuk po ndihej rehat. Me të marrve shlajmin që jati kishte probleme shëndetësore, vajza tjetër, Iliriana, e cila jeton vetëm dy kate më poshtë, bashkë me të birin e saj, e dërguan atë qendrën e kujdesit mjekësor familjar në Rahovec. Më ditë baba, me 26 gusht, u kon pak si i lollën, si ajo të zete, kon pak si i këputën. Kar motra, e ka thirë djalin te, me që në mbolantë. Në Rahovec. Në balon të kemi dërgu, mjeku e ka kontrolu, e ka dhënë infuzion, tani mas 5 minuta oksigjeni. Pas intervenimeve me oksigjenoterapi, gjendja e 73 vjeçarit u stabilizua përkohësisht. Por gjendja e oksigjenit në trupin e tij ishte shqetësuese për mjekët, kështu që ata udhëzuan familjen që pacienti të transferohet për në spitalin e Gjakovës. Por fatkeqësisht atë ditë ishte fundjavë dhe Mustafa ndonë se me gjendje të rënduar shëndetësore do të pyeste nëse do të gjente mjek në spitalin e Gjakovës. Një gjë e tillë ishte pohuar nga stafi mjekësor në Rahovec. Në po atë gjendje babi të shka qenë shumë fështisune e ka pyetë edhe një doktori në fjalë, doktor Fatlumbajra, se nëse ka doktor tash në Gjakovë. A i ka thonë popull gjithqysh ka doktor, dhe me thonë emergjencë. Familia do të merrte rrugën për në Gjakov me makinë private, pasi që KMF-ja nuk ua ofroi autoambulancën, anisë gjendja e pacientit ishte e rëndë. Raporti lëshuar nga ky institucion thekson se gjendja oksigjenit në trupin e tij ishte vetëm 60%. Edhe na gjendje me zi, dhe me thënë ka hec, me shumë vështirësi, me kert privat, është dërgu në Gjakov. Rruga për Gjakov u bë edhe më e gjatë se zakonisht, kjo pasi disa herë gjatë rrugëtimit, ata u detyruan të ndalonin për shkak të ndjenjës së ngufatjes që po e përjetonte Mustafa në mungesë të oksigjenit. U nisë për në Gjakov, të shku rrugës, si ka thonë, hape dritarën edhe nalë pak kjerën se kom rëndë me frymarrjen. Pas shumë vështërsive, Mustafa bashkë me nipin e ti arrinë në spitalin rajonal të Gjakovës, por frika e Mustafës u bë realitet. Në spitalin e Gjakovës nuk pati pulmolog. Në një rrëfim për Kiksin, familjarët e ti kanë thënë që i ati i tyre nuk u marë as një herë në dorë nga mjekët e asaj dite, me arzvetimin se ishte fundjavë dhe mjeku kryesor nuk ishte në punë. Dersa ka shumë Gjakov, ka hinë emergjencë. Emergjenca e ka dërgu katin e tretë. Kati tretë e ka thënë se kemi mjekun këtu, shkoni poshtë. Në një moment, si pas familjarve, atyre ju sugjerua që Mustafa të dërgohej tek një pulmolog privat dhe ashtu vepruan. Por as aty nuk gjetën zgjidhje, ishte verde fati ke që Mustafës u vullos, pasi pulmologu gjendej në pushim vjetor. Kur zbret poshtë, i ka thonë, unë i me shku privat, se nuk kemi mjek vikendve. E ka marrë babën djali, e unë nisë për privat. Privat ju konë pushim vjetor. E ka thirë në telefon, s'kom ku me shku dhe s'kom shumë me bo. E kemi thonë këtheu për avec,
ose ka nevoj, e dërgojmë edhe një herë kënë në ambulant, të hanën, jam Prizren, jam Prishtin, e dërgojmë. Pas 2 orë orvatjesh, në Gjakovsa, në spitalin o klinika private, pa arritur të marri një ndim për Mustafën, gjendja të cilit po keqsohet. Ata kthehen në shtëpi, me mendimin se do të ktheheshin në Gjakov të hënën, për të marrë mendimin e pulmologut. Mirë po kjo do të ishte rruga e fundit për në shtëpi e 73 vjeçarit Mustaf Cena. Mustafa u rrëzua në pragun e ti të shtëpis dhe vdic. Kur ka arte himja banesës, unë alë pak me pushu. Kur afrot e dera, më vetëm një këpucë se ka desh, një e ka metë në kom, edhe ullet ju ullë shumë. Edhe më, e kimi, sa kemi mujtë e kemi ndimi dhonë, po s'kemi mujtë me shdrypte poshtë, së ko njëri ma, kom dalë një kujshi e kom thirë, me nëzi kemi zbrit poshtë, e kemi qënë emergjentë në avecë. Aty e kanë marë. 2 minuta 3 kemi nejtë me të mrenda, në kanë qitë jashtë, në kanë bëllë dherën me qelsë. Kom tentu disa herë me himrenda, me pasho për ndodhë, nuk më kanë lejo. Mas 30 minuta, po deli ekipi, mjeku me ekipin e vetë, zotë ju lashnosh të që ty ka pasë.